Uh, Hazis të datë, kur ke fillu të merësh me aktivizimin në shëqërinë civile, si kur atër në shëqëata gjo qeveritare? Uh, këtë këto që i përmenëm, thotë, asë që i kam logaritë si aktivizim, i kam logaritë si obligim. Hamdere, dhe thotë, zotin e ka nëjru neve që ta kemi këtë mundësi, ka mund në vend neve të jetë dukush qetër. Dhe thotë, të bëjsh diçka në lagjën ku jeton, është të jakish borç, nuk është se ke bëu diçka të madhe. Vend neve thash kam u tjet edhe diku tjetër, po zoti na ka për zgjidhje njëve na ka ndëruar. Do të thotë pjesën aktivizimit tjetër thosë shoqëtat uh, uh, jo çeveritore, ata i kanë pas në dy pjesë. Uh, një lloj aktivizimi kanë pas shoqëta humanitare dhe një aktivizim tjetër kanë pas me një ekologjik. Aktivizimin Aktivizimi i humanitare ka qenë pak prej herët, prej kohën do thotë kur uh, Stenkovecit. Ko e Stenkovecit, për dhe kjo ka qenë një pjesë spontane që uh, në gjetit pa prega dit, ishim gjem tri, në the nëton, njëzët vjetë kam pas pilot, mirë po me shoqërin, uh, atër ka pas një organizim, vlen të të thua që ka pas të organizimet shoqatëve jo të humanitare, po edhe organizim të uh, nivelli shtetëror. Atër në kodrë të Ministrisë për punë dhe politikë sociale, atëherë u bo një, një, nj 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 shtap krize, ku u rekrutun shumë njerës, shumë tri, për të kontribu në mbarvajtje e kompis të, të nkovecit, në kovecit. Kompis të në kovecit mund mësë ndalëm të asë qërëve se si, si ka qenë, dhe thot ati ka usi. Dhe ati kanë qenë hapat uh, e para tonë të aktivizimit vullnetar. Dhe të, të Kemi bërë shumë me fituar, po mi mund motrave tona kosovar. Kjo ka qenë shumë e rëndësishme në atë kohë. Tash para mendoj të thotë dal ta preç di kan te Në atë kohë ë e uh, mbaj mend se kemi pas situata ku uh, njerëzit u bllokoshin te pjesa e tampon zonës ndërmjet dy kufive ku karshi kishte policinë uh, serbe në atë kohë dhe këndej kishte policin maqedonë që ngjashëm pak shumë në mentalitet. Mi po gjem ton të tasaj kohë, edhe të shëqatave, thash, edhe të, të ministris, dhe përtoj shimërina në këtë tampon zonën, Duke i shërbi njerëzit me nevojat filestare, ujë, qumësht, bukë, buk, që kësë senet, dhe të thotë derisa nuk vishin te kombi, të kombi ka qenë mandej mirë i organizuar me tenda me, me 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 kështu sende. Dhe aty kemi dhon ndihmë gjetjen e familjarëve me mes veti, ku diun edhe thotë u, u hapën disa zyra për e, uh, lidhe me familjarë që kishin dalë jashtë e kështu me radhë. Tre mujmë duke të ose katër ka, ka zjatë kja nga zhimi jonë, kanë vazhdo edhe më tepër, të, shëqatët kanë ndërgu edhe mjetë uh, të jashtë me bukë ushqime kështu sene me radhë. Mi po aktivizimi jonë ka qenë kjo. Më prej aty, e, si zyre, ne pat me qelë zyret rajonale në për, në për lagje, ku mund është në bëjmë listat e lagjeve me e, shpi që ishin nga që në bëjmë pranimin e refugjatve. Dhe kjo ka qenë roli jonë në atë ko, bëshim linkun e, e familjes të ngovecë me familjen e lagjes, ku janë strehu me, me, me mira, me qindra mija njerëz, dhe thotë në atë ko. Kjo ka qenë vitit 1999-2000. Ndërsa, në pjesën humanitare, Bë, i bjen që jemi angazhu prej fillimit kur u kthyn uh, të e parë prej prej uh, studimeve, mm. atëherë uh, hapën shoqatat e para, ka pas edhe para saj, nuk diskutohet, por nat ku unë jam qenë angazhuar, u uh, hapën shoqatat e para nat kohë, thotë shoqata bamishtia ka qenë uh, shumë si, aktive, do thot unë edhe shumë shokë qirë që sot thash prapë mbajmë kontakt me njerëz tjetër, kemi qenë pjesë e këtij aktiviteteve shoqatorë humanitare. Në brenda shoqatorëve humanitare thotë kemi pas normalisht projekte ndryshme, projekti ushqimorës, projekti iftarë të përbashkëta kurbonet, stipendionet studentëve, jetimët e kështu me radhë. Dhe kjo pjesë e humanitare vazhdon edhe sot sot e kësaj dite, normalisht me intensitet pak më më të vogël, jo për shkak moshës, se di se dënë të dë gjojë një hoqë këtë këtë fjalim të eminë dhe dhe thotë kur u lodhët. Po, realisht e hoqë ka qenë dhe thotë sa herë në ndim ton në kuptimin e asana se nuk gëzojm neve në moshën tonë të tankomi për lodhje të aktiviteteve të mirëfillta ose të mira për popullatën ton, po derisa ta kërkon nevojë do thotë ne duhet jemi të gatshëm që të kontribuojmë. Sot tek kësaj dite mundohum të kemi pjesë humanitarës ose aktiviteteve të ndryshme që janë të mira ndobishtë të nis, më natkohë do thotë ka të jenë aktiv, angazhimi më shumë më aktiv, njerëzit kanë qenë shumë më të gatshëm sot sikur se pak kjo pjesë e e dunjos na ka larguar nga këto aktivitete që normalisht për aktivitete që kemi përfituar ne, më shumë se sa që kanë përfituar ato që i kemi bërë sh shërbime, për shkak se funi fundit neve do na do na do na shënohet kjo neve do na shkruhet. të kemi më marr me vete? Pa ja neve nëse ja kemi dhënë një buk nikujt, nuk e kemi mbajt gjallë ne me atë buk. Sot veç e kemi tek alusi datën, ai sot vazhdon të jetë gjallë ndërsa neve uh, vazhdon ta ta marrim se, se vapin asaj veprës, oh. a kupton? Sot kjo është gjithë shka kemi bo, kemi bo për vetit, për ndëj, kjo në tjetë edhe si, si shembol i nkurehemi edhe i generatave të që pjepis, pjesë e angazhimit vullnetar në për shëqata humanitarë, pa dhe shëqata qera, jo të veritarë, cilë dhe kofshin ata, do të qenë në dretim të asajnë që ti i për shëqnisë ma shumë se sa që ti mire, se politikë është aja që i merë shëqnisë, ndërsa shëqata janë ata që i japin, japin shëqnisë ma shumë se sa që do të ti marinë.